Manifestimet për shënimin e 8 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Kosovës fillojnë nesër paradite me parakalimin e njësiteve të forcës së sigurisë së Kosovës dhe policisë së Kosovës që do të bëhet në sheshin Zahir Pajaziti në Prishtinë. Manifestimit qendror do t'i paraprin homazhet që do të bën paravarrit të presidentit historik të Kosovës Ibrahim Rugova për të vazhduar në kompleksin memorial Adem Jashari në Prekaz, si dhe në varrezat e dëshmorëve dhe tek shtatorët e heronjve të Kosovës. Në sheshin Zahir Pajaziti në Prishtinë do të flasin krerët e shtetit, ndërsa do të ketë edhe aktivitete kulturore. Një ditë para përvjetorit të 8 të shpalljes së pavarësisë së Kosovës, presidentja e vendit Atifete Yahyaga bëri thirrje që festa e 17 shkurtit, që është dita më e rëndësishme e historisë së Kosovës, të festohet me dinitet qytetar e institucional. E para e vendit njëkohësisht ftoi që protesta e nesërme e organizuar nga opozita të jetë e qetë e demokratike në mënyrë që mos t'i zbehet rëndësia ditës së pavarësisë, për të cilën, siç tha ajo, u sakrifikua shumë. Ndjekim një deklaratë të presidentes Yahyaga. Feloj që edhe protesta edhe festa të jenë të dinitetshme, sepse dita e nesërme është një ditë e madhe për Kosovën, është një ditë e madhe për popullin e Kosovës, është një ditë e shenjë për të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës. Dhe neve nuk duhet që këtë ditë ta prishim, dhe neve nuk duhet këtë ditë t'ja prishim as vetës, as popullit të Kosovës, dhe neve nuk duhet ta zbehim këtë festë, dhe neve nuk duhet ta zbehim sakrificën kolektive tonë për të shpallur Kosovën, shtet të pavarur të cilën e kemi sot. Dhe ne... Edhe kryetari i Kuvendit të Kosovës Kadri Veseli ka uruar të gjithë qytetarët e Kosovës me rastin e 8 vjetorit të pavarësisë së vendit. Veseli thotë se dita e pavarësisë së Kosovës duhet t'i gjejë të gjithë qytetarët e Kosovës në harmoni të plotë me njëri tjetrin. Ndjekim deklaratën e zotit Veseli. Duke qenë se dita e nesërme është ditë e veçantë për gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës, urime gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës, 17 shkurtin, ditën e pavarësis, nitën ku ju uroj që të kenë sa ma shumë pace, që të kenë sa ma shumë mirë kuptim, edhe nitën ku që të kenë sa ma shumë harmonin familjet të tyre. Udheqja komunale e Prishtinës, si që është deklaruar, nuk ka arsye të festoj ditën e pavarësis, andaj nuk ka organizuar as një aktivitet për nesër, madje as nuk e ka dekoruar qytetin. Pasi komuna abstenoi bara i ra qeverisë që të merret me dekorin e sheshëve. Ndërkaq lidhur me protestën e nesër me të organizuar nga opozita, qytetarët kanë mendime pro dhe kundër. Është ora e pare e mësimit. Mësueset po shpjegojnë për 17 shkurtin ditën e pavarësisë së Kosovës. Në sheshin e krye qytetit bie në sy flamuj të shumt. Shitësit ambulante kanë ofertën e tyre për qytetarët që i shkon atmosferës festive në prag të 17 shkurtit ditës së pavarësisë së Kosovës. Qetë normal, unë e morë pe Gjermonie, mi festu pavarësinë. Së përshruat me fjallë. Nesa du të festohet, i malë i vokët. Pra duhet me festu, babë e babë gjysh, jenë mëndu për qëtë feste, për qëtë lirije, për qëtë sene. Në anën tjetër, bët gati edhe bina për protestën e nesërme të opozitës. Disa e përkrahin protestën, të tjere thonë se me 17 shkurt vetëm duhet të festohet. Me festu nesër është tepërt, sepse me vërtet janë të ucenu të gjitha drejtat e qytetarëve të Kosovës. Në qëfar do aspekti, qoftë në atë politik, qoftë atë ekonomik e tjera. Me protestu. Sepse mendoj se në të marveshje që ka morë qeveria për zajednicën dhe për demokracionin, në duhet kalojnë se nuk janë të mira për venin tonë. Menoj me posë pëse me festu, i shkon mirë me festu, për në nuk jemë se me festu, se si janë senet të aman për me festu, e ma mirë me protestu. Në fakt nuk jam as pro, as nuk me dojnë me festu, e ki që arse kanë zidhë 17 shkurtin për me dojnë me protestu. Kjo dhe me thonë, pi bjenë si kur me konë kunder flamurit tonë, me qenë se me gjithë shpirti që a dojnë me festu. Si avlerin me protestu, që so ka njëftu shumë njerës për pavarësi. Duhet edhe me festu edhe me protestu, vish me protestu si njerës, jo me thysane. Kam betur vetëm edhe pa kur dhe në festimin e ditëlindjes të 8 të pavarësisë së Kosovës, pasi që Komuna e Prishtinës nuk ka bërë asgjë lidhur me këtë fest, qeveria ka vendosur që ta zbukuroj sheshin.
Sakrificën e heronjve dhe dëshmorve në vigjilje të ditës së pavarësisë së Kosovës, lideri i AK-s Ramush Haradinaj bëri homazhe në kompleksin Memorial Adem Jashari pranë shtatorës së Zahir Pajazitit si dhe tek varri i shpresidentit Ibrahim Rugova. Pas homazheve, lideri i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj tha se pavarësia e Kosovës u arrit falë sakrificës së dëshmorve, të cilët duhet të nderohen gjithmonë. Pavarësia e Kosovës, që është e arritur e gjithë shqiptarëve, kudo që janë, në themel ka herojt, ka dëshmorët, ka martirët. E kam qenë prekaz te varri komandant legjendar Adem Jashari, familjes Jashari, jemi këtu te komandanti Zahir Pajazhiti, heroi i Kosovës, edhe nderojmë te presidenti Rugova. Pra është në nderim të atyre që janë flijuar dhe që kanë bërë punë për pavarësinë e vendit. Edhe nesër për nder të 8 vjetorit të pavarësisë së Kosovës do të bëhen homazhe në prekaz pranë varrit të ish presidentit Rugova, si dhe do të nderohen edhe dëshmor të tjerë. Kemi në studio me informacione të tjera. Presidenti Atifete Yahyaga dhe kryeministri Issa Mustafa sonte në orën 19:00 në hotelin Emerald organizojnë pritjen tradicionale për korin diplomatik për fajsuesit e institucioneve, si dhe për mysafir të tjerë për nder të përvjetorit të pavarësisë së Republikës së Kosovës, po ashtu mbahet koncert festiv i Filharmonisë së Kosovës. Lidhemi tani drejt për drejt me kolegën Liridon Xhemajli për na njoftuar më ollësish për këtë pritje festive. Liridona, apo më dëgjon? Po, përshëndetje Leonora. Për juve, Liridona. Tashmë pothuaj se gjithçka është gati që në orën 19:00 filloi pritja solemne që e ka bërë presidentja e Kosovës Atifete Yahyaga, po ashtu dhe kryeministri i Kosovës Issa Mustafa për nder të 8 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Kosovës. Tashmë mysafirët, shumica prej tyre vetë se kanë ardhur dhe i kanë zënë vendet e tyre, në mesin e tyre janë ambasadorë të vendeve të ndryshme, të cilët veprojnë në Kosovë, po ashtu figura të njohura politike në vend, po ashtu dhe përfaqësues të Bashkësisë Islame, të Kishës Katolike, vërejnë aktor, po ashtu edhe figura të tjera nga skena, si ajo muzikore, artist në përgjithësi. Ndërsa pritet që presidentja Yahyaga dhe kryeministri i Kosovës të dy të mbajnë një fjalim për të treguar rrugëtimin e Kosovës për gjatë këtyre 8 vjet shtet, edhe në krejt në fund do të mbahet një pikë artistike, në kuadër të programit artistik do të performoj edhe Filharmonia e Kosovës, po ashtu edhe pjesë të tjera të programit artistik, të cilat krejt këto bën në vigjilje të 8 vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Liridona, faleminderit për këtë paraqitje të drejtë për drejtë. Pra ishte kolegja jon Liridon Xhemajli drejtë për drejtë nga ambientet ku është organizuar pritja e krerëve të shtetit për nder të festës së pavarësisë së vendit. Ndërkohë, sekretari amerikan i shtetit John Kerry uroi popullin e Kosovës me rastin e 8 vjetorit të pavarësisë së saj. Përmes një komunikate për medje, zoti Kerry ka rikujtuar vizitën që i ka bërë Kosovës në dhjetor të vitit 2015, duke thënë se me atë rast ka përshëndetur arritjet e fundit të vendit drejt integrimeve euroatlantike. Ky përparim përfshin edhe avancimin e dialogut me Serbinë, nënshkrimin e marrëveshjes për kufirin me Malin e Zi, shtyrjen përpara të korporatës së sfidave të mijëvjeçarit dhe nënshkrimin e marrëveshjes së stabilizim asocimit me Bashkimin Evropian. Sekretari amerikan i shtetit Kerry vlerëson se këta dhe hapa tjerë dëshmojnë vendosmërinë e Kosovës për të bërë një anëtar i plot dhe produktiv i komunitetit euroatlantik. Shtetet e Bashkuara qëndrojnë për krah Kosovës në vendimet e vështira dhe të nevojshme për të lëvizur përpara në rrugën drejt qëndrueshmërisë më të madhe për parimit dhe integrimit rajonal, ka thënë Kerry. Raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian, Ulrike Lunacek, në një mesazh për ditën e pavarësisë së Kosovës, ka thënë se qeveria dhe opozita duhet të festojnë ditën e pavarësisë në frymë paqësore, ashtu siç i mësoi Ibrahim Rugova njerëzit e shtetit të ri. Në një postim në Twitter, Lunacek ka thënë se nëse do të ketë dhunë në rrugë, do të ngecë procesi liberalizimit të vizave si mike e devotshme Republikës së Re të Kosovës, do të prekësha thellë në rast se festa shëndrohet në ngjarje të dhunshme dhe destruktive, thot mes tjerash Lunacek. Federata Pan-Shqiptare Vatra bashkë me komunitetin dhe mbështetur edhe nga Konsulata e Përgjithshme e Kosovës organizojnë në New York manifestim për 8 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Doktor Pashko Camaj me këtë rast vuri në pa domosdon e mbështetjes së Kosovës dhe forcimit të saj për rëndësinë e pavarësisë së Kosovës. Foli edhe imzot Pjetër Popaj, ndërsa Konsulli i Përgjithshëm i Kosovës Ylber Kryeziu u shprehu mirënjohje SBA-ve për miqësinë dhe kontributin shqiptaro-amerikanëve, duke potencuar se pavarësia Kosovës është realitet i pakthyeshëm.
Nuk do të ketë seancë solemne të Kuvendit të Kosovës për nderë të përjetorit të 8 të pavarësisë, ndërkaq seanca e parë e sesionit pranveror është caktuar për të premten. Përfaqësuesja e vetme e opozitës nga lëvizja vetëvendosje Aida Dërguti, e cila mori pjesë në mbledhjen e sotme të kryesisë së Kuvendit, e kundërshtoi mbajtjen e kësaj seance duke vlerësuar se do ta thellojë edhe më shumë krizën politike në vend. Kryesia e Kuvendit të Kosovës vendosi që seanca e rregullt të mbahet këtë të premtë në orën 10, ku pritet të shqyrtohen 22 pika të rendit të ditës. Por në këtë seancë nuk është paraqitur të bëhë zgjedhja e presidentit të ri të Kosovës. Kryetari Kuvendit Kadri Veseli i bëri thirrje opozitës që të marrin pjesë në këtë seancë. Veseli theksoi se opozita është e fortë, por sipas tij duhet të mos jetë shkatërruese. Në seancën e premtes presim vendimarrje të cilën prisin gjithë qytetarët e Republikës Kosovës, kanë bënë me prioritete të cilat ndërlidhen drejt për drejt me liberalizimin e vizave. Ne prisim mirëkuptim, kemi opozitë si që dim në gjithë bashkarisht, opozit është shumë e fort, po në edhe në konë nuk duhet jetë shkatëruse, ata duhet me pas respekt për neve. Mos shkojmë pamet neve, a prezim pamet ma të bukura. Por, opozita është kundër mbajtjes e seancës të caktuar për të premten. Në kryetarja Kuvendit, Aida Dërguti tha se thirrja e kësaj seance, vetëm sa do të atencionoj situatën politike. Mos pretendojmë se jemi këthyre në normalitet, sepse po shumë se dhe pas vendimit të gjykatës kushtetuese kemi insistimin e qeverisë që ta kthejë në jetë një marrëveshje tashmë të vdekur, që është marrëveshja që ka të bëjë me Zajnicën. Ndërkaq shefat e grupeve parlamentare të partive në pushtet, Adem Grabovci e Ismet Beqiri, gjatë mbledhjes së kryesisë kërkuan që nesër të ketë seancë solemne për nderë të 8 vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Thonë se këtë propozim nuk e përkrahu kryetari Kuvendit Kadri Veseli. Ishte një kërkesë e jona që dhe vrejtje pse është heq nga agjenda mbajtja një seancë solemne për me rastin e 8 vjetorit të shpallës së pavarësisë. Mendoj që për qytetarët e Republikës së Kosovës nuk ka datë më të rëndësishme se sa ditëlindja po e quaj e shtetit tonë. Disponimi nuk është për arsye të zhvillimeve të tjera që mendoj që nuk është ndonjë arsye tim. Si do të qoftë, kryesia vendos, unë e bëra një kërkesë që të shënohet kjo datë dhe një ndër ato që u tha ishte se është tonë vënë. Por ndryshe deklaron kryeparlamentari Veseli, tha se të gjithë antarët e kryesisë së Kuvendit ishin kundër mbajtjes së seancës solemne. Ka pas një unanimitet që me 17 shkurt mos ketë seancë, më vjen keq, ndoshta kolegët e mi e kanë thotë kundërtën, po me dhisht ato dy grupe parlamentare. Unë sot jam i obligum në orën 9 me pas seancë. Se ju e dini 49 shkrime, ma përcaktojnë kësaj kryesi edhe mu si kryetar të Kuvendit edhe orën e lima dita. Edhe përfaqësuesja e vetëvendosjes Aida Dërguti e quajti jo serioze kërkesën që nesër të ketë seancë solemne. Duket që është më shumë si një propozim për një seancë të inatit dhe provokim, me që tashmë opozita ka paralajmëruar për nesër një protestë gjithë popullore. Në mbledhjen e kryesisë së Kuvendit nuk u diskutua mbajtja e seancës ku pritet të bëhet zgjedhja e presidentit të ri të Kosovës. Nëse dojnë 40 deputet, mund ta bëjnë nesër zgjedhjen e presidentit. Shefi grupit parlamentar të PDK-s Adem Grabovci ndërkaq tha se nuk dihet se kur do të mbahet seanca për zgjedhjen e Hashim Thaçit president. Do ta kemi njeriu më përfaqësues. Një ditë para protestës së 17 shkurtit, liderët e opozitës mbajtën një takim me gratë të cilat i ftuan që t'i bashkohen protestës. U tha se protesta do të jetë paqësore, por sipas tyre do të jetë thirrje e fuqishme qytetare për largimin e qeverisë aktuale. Gratë në shumë raste kanë qenë para burrave, than liderët e opozitës në takimin me gratë në kuadër të përgatitjeve para protestës së nesërme. Burrat kanë qenë të identifikuar me trimrin, me guximin, me jetën publike, ndërkohë që gratë kanë qenë kundërta. Pa i keni pasë seancat e Kuvendit të Republikës Kosovës. Se isa Hashime e Kadria ishin si pula për i dëdikës Arbulerës, për i Besës, për Aidës, për Timës, për Tërgjës. Aty të si unë dronë rolin, po nuk unë dronë rolin, në fakt me aty ishin bashkë në këtë përpjekën tonë.
Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradina, e tha se para protestës së nesërme, Kryeministri Mustafa dhe zëvendës Kryeministri tha që nuk do t'jenë më legjitim. Pse duhet me qenë nesër bashkë në Prishtinë? Prezenca jonë ka me qu porosinë. Një prezencë aq e madhe e qytetarëve do ta kryjnë punën. Pra, zoti Thaçi, zoti Mustafa, kolegët e tyre, vërtet nga dita e nesërme nuk janë më, pra nuk janë më legjitim ashtu si janë thirrë deri në ditën e nesërme ose si kanë vazhduar me thirrje se kanë përkrahin qytetarët. Kryetari Nismës për Kosovën Fatmir Lima i tha se gratë janë në ballë të mbrojtjes së shtetit, kushtetutës dhe ligjit. Për rolin e gruas në jetën tonë institucionale politike, shumë pak është folur, por shumë është bërë. Dhe besoj shumë kohë do të na merrte po të analizojmë krejt kontributin e gruas në shoqërinë kosovare, deri në shtetin dhe në shpallën e pavarësisë. Pra çka do të thonë sot është gruaja e Kosovës edhe sot është në ballë të tyre betejave, në mbrojtje të shtetit, mbrojtje të kushtetutës, mbrojtje të ligjit, në mbrojtje të interesat të në vëndarë. Ne i tëmë gjithë të jemi sot, edhe ju si kolege, edhe ne si kolege deputet, jemi të ndërruar që mesin tonë kemi deputetet të unët të cilët me shangë në tyre personal, dëllin në mbrojtje të kushtetutës. Liderët dhe gratë të opozitës paralajmruan se protesta e nesërme do të jetë patësore. Policia e Kosovës ka arrestuar sot edhe deputetin e lëvizjes vetëvendosje Glau Konjufca, ndërsa mbrëmu arrestua zëdhënësi i vetëvendosjes Frashër Krasniqi teksa po dilte nga Radio Televizionin 21, ku ishte i ftuar mysafir në studio. Bashkë me Krasniqin dhe Konjufcën të akuzuar janë edhe 25 të tjerë për dëmet e veturave të Euleksit 6 vite më parë në parkingun mbrapa pallatit të rinis. Vetëvendosja thotë se arrestimet e antarëve të saj po bëhen sa herë që opozita përgatitet për kundërshtim të qeverisë. Lëvizja vetëvendosje quan të qëllimshëm arrestimin e deputetit Glau Konjufca, të zëdhënësit të vetëvendosjes Frashër Krasniqi dhe të aktivisteve të tjerë, një ditë para protestës së opozitës. Mbrëmë dhe sot në mëngjes ka filluar një fushat policore e arrestimit të aktivistëve të vetëvendosjes në kuadër të persekutimit politik që përna bënë kjo regjim. Një ditë para protestës së 17 shkurtit, protest kjo për shtet me sovranitet dhe kundër qeveris antikushtetuese, pushteti në panik e në dëshprim, përmes aparatit represiv, përmëndohet që me çdo kusht të shtypë vullnetin e qytetarëve për ndryshim. Dhe gjitha këto veprime politike jo ligjore të padrejta janë në fakt mlef i qeveritarve kundrejt opozitës e bashkuar. Pra këta qeveritar janë tepër në panik për shkak të protestës madhështore që do tjetë nesër dhe natyrisht që po mundohen që me veprimet e tila të dhënshme si kur të regjimit të Miloševićit të shtypin dhe të ndalin opozitën. Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradina, ndërkaq tha se pavarësisht arrestimeve, protesta e nesërme do të jetë e qetë. Është koincidencë e qëllimshme, besoj, me nxitë nesër reagime në protest, por protesta është pasore, pa nesër opozita do të dërgonë porosinë e vetë me numrin e madh qytetarëve, me kërkesën për dorëheqje për zotin Mustafa dhe zotin Thaçi. Në aksionin e mbrëmshëm dhe të sotëm u arrestuan aktivistët Fatmir Kurtaj, Frashër Krasniqi, Glau Konjufca, Kasim Uka, Kujtim Kosumi, Kushtrim Zeqiri, Pajtim Demaj dhe Skënder Merturi. Ata dyshohen për dëmtim të veturave të Euleksit në një aksion të realizuar në vitin 2009. Pas raportimeve në media për arrestimet e fundit të aktivistëve të vetëvendosjes, Euleksi thekson se nuk është i përfshirë në këto arrestime. Euleksi sqaron se këto arrestime janë bërë nga policia e Kosovës sipas urdhrit të gjykatësit vendor të gjykatës themelore të Prishtinës. Ndërkaq misioni i Euleksi do të jetë prezent në Kosovë edhe për 2 vjet, konfirmohet nga zyra e BE-s në Kosovë. Partitë opozitare vlerësojnë të dështuar këtë mision dhe shohin të panevojshëm vazhdimin e mandatit të tij. Në anën tjetër, njohës të sigurisë vlerësojnë se Kosovës do t'i duhej prezenca e Euleksit edhe për 2 vjet.
Komisioni Evropian për Sëndim të Ligjit, EULEX, mund të vazhdoj punën e ti në Kosovë dhe pas qëshorit të këti viti, kur zyrtarisht këti misioni i përfundon mandati. Kjo të paktën konfirmohet edhe nga zyra e bashkimit Evropian në Kosovë, thonë se po zhvillohen negociata për këtë qështje. Strategia e rishikimit të mandatit të EULEX-it është aktualisht nën mandatin e vendeve antare të BE-s. Në të njëjtën kohë, Bashkimi Evropian dhe Qeveria e Kosovës kanë nisur diskutimet për të ardhmen e mandatit të EULEX-it, pasi të përfundoj ky mandat. Por partit opozitare janë kundër mundësisë së vazhdimit të mandatit të EULEX-it. Deputetja nga radhe televizijës Vetëvendosja Albulena Agjiu thotë se EULEX ka dështuar në Kosovë. Ne konsiderojmë që gjithmonë se cilin veprim dhe se cilin mendim që ndrem që kemi dhe në karshi misionit e EULEX-it ka qeni drejt. Pra sot e kësaj dite konfirmohet që misioni EULEX-it në Republikën e Kosovës ka qeni një misioni dështuar. Ndonë se është instaluar në Kosovë që kinëse për të ndihmuar sistemin e drejtësisë, policinë e doganat. Në fakt, gjithë që farë ka ndodhur është që vetë misioni EULEX-it që kinëse ka ardhur këtu për të luftuar veprat korruptive, është përfshirë vetë në afera korruptive. Lëvizja Vetëvendosje do të kundështoj fuqimisht çfarëdo tendence për të vazhduar mandatin e EULEX-it. Njohësi i sigurisë Burim Ramadani ndërka që thotë se misioni e EULEX-it nuk ka dhënë rezultate, me gjitha të vlerëson se EULEX do të duhet të qëndronte në Kosovë edhe për disa vjetë. Fatkesisht, mund të them se në vitin 2016 kemi ardhur në situatë kur realisht edhe po donte të thikte EULEX-i, ndoshta Kosovës do t'i duhej edhe një 2 vjet të paktën një mision i tillë sikurse është EULEX-i. Duket jashtëzakonisht të qartë se edhe rasti gjykatës speciale ose dhomave të specializuara dhe prezencës së një trupi të EULEX-it, qoftë EULEX-it i ridefinuar ose i transformuar, është jashtëzakonisht ndërlidhur, prandaj besoj se prezenca e EULEX-it do të jetë këtu edhe disa vite. Misioni Evropian për Sundim të Ligjit e EULEX ka nisur punën në Kosovë në dhjetor të vitit 2008. Rektori i Universitetit të Prishtinës Ramadan Zejnullahu dha dorëheqje. Lajmin e bëri të ditur vetë Zejnullahu përmes një letre publike. Komunikoi me redaksin ton të lajmeve me kolegun Njazi Ejupi. Njazi, që thuhet në këtë letër publike, që përmban arsyetimi i dorëheqjes? Po, ashtu është. Ramadan Zejnullahu dha dorëheqje nga posti rektorit të Universitetit të Prishtinës një muaj para se t'i përfundoj mandati. Në letrën publike thekson se kur para 18 muajsh erdhi në krye të Universitetit të Prishtinës, nuk e ka pasur idenë se rezistenca për ndryshime në universitet do t'jetë aq e fortë. Në kontekstin e zgjedhjeve të përgjithshme në Universitetin e Prishtinës, profesor Zejnullahu vlerësoi se si duket njerëzit janë të kënaqur, prandaj edhe i votojnë ata që e ka të ndisën universitetin në këtë gjendje, ata që vite me radhë manipuluan, falsifikuan, mashtruan dhe përfituan. Profesor Zejnullahu thot më tej se në për këtë rrugë sot do t'ecim vetë, ndërsa nesër fëmijët tanë dhe fëmijët e fëmijëve tanë. Po shihet qartë se kjo është rrugë e përshtatjes interesave të klaneve, brenda se cilës ka hapësirë të mjaftueshme për realizimin e interesave jo ligjore të secilit që ka fuqi, duke filluar nga ata që janë në majat e shtetit e deri te servilet besnik të tyre, thuhet veç të tjerash në letrën e rektorit të Universitetit të Prishtinës, Ramadan Zejnullahu. A i konsideron se qëndrimi ti i mëtejshëm në krye të universitetit do të ishte lajthitje, mashtrimi qytetarve, se çdo gjë është në rregull dhe se çdo gjë do të bëhet mirë. Njazit, faleminderit për këtë paraqitje dhe këtë informacion që sollën në studio. Mirupafshim. Personit ja thot. Presidentja e Kosovës, Atifete Jahjaka, ka pritur presidentën e Maltës, Marie Louise Colero Preca, me të cilën kanë diskutuar për bashkëpunimin mes dy vendeve si dhe antarësimin e vendit tonë në Bashkimin Evropian. Presidentja e Maltës, Preca, u zotua se shteti i Maltës do të përkrah Kosovën në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Para shënimit të përvjetorit të pavarësisë së Kosovës, presidentja e Maltës, Marie Louise Colero Preca, erdhi në vizitë në Kosovë, ku u takua me presidentën Atifete Jahjaga.
Presidentja Jahjaga tha se në takimin me presidentën Preka është diskutuar për thellimin e bashkëpunimit në fushën e ekonomisë dhe të investimeve. Konsolidimi ndërkombëtar i Kosovës është hap i rëndësishëm i stabilitetit, jo vetëm në rajon, por njëkohësisht edhe i forcimit të paqes dhe i ruajtjes së perspektivës evropiane për secilin vend të rajonit të Ballkanit. Marrëdhënia kontraktuale e Kosovës me Bashkimin Evropian përmes marrëveshjes së stabilizim asocimit i ka hapur perspektivën evropiane e Kosovës. Kosova është një vend i vogël, por me shumë potencial, edhe natyror, por edhe njerëzor, dhe Republika e Maltës mund të ndihmojë në proceset e zhvillimit tonë dhe në rrugën tonë evropiane. Duke bërë të ditur se Malta e ka mirëpritur në nënshkrimin e marrëveshjes së stabilizim asocimit, presidentja Maltës Marie Luis Colerio Preka u zotua se shteti i Maltës do ta përkrahë Kosovën edhe në proceset të tjera integruese, siç ka bërë që nga shpallja e pavarësisë së Kosovës. Malta e ka njohur pavarësinë e Kosovës nga fillimi dhe në mënyrë aktive kemi vazhduar që të mbështesim popullin e Kosovës në rrugën e tyre për të përmbushur aspiratat e tyre për bashkimin evropian. Jam e sigurt se si rezultati kësaj vizite shtetërore lidhjet në mes të Maltës dhe Kosovës do të vazhdojnë të forcohen. Malta me kënaqësi të madhe ka mirëpritur në nënshkrimin e marrëveshjes së stabilizim asocimit në mes të Këshillit Evropian dhe Kosovës dhe e dim se kjo marrëveshje e rëndësishme është një hap i madh për integrim në Bashkimin Evropian. Jemi të vendosur që të mbështesim Kosovën që ta zërë vendin e saj të duhur në skenën ndërkombëtare dhe të mundësojmë kosovarëve që të fitojnë eksperiencat të cilat u nevojitën për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Vizita e presidentës së Maltës është e para që nga shpallja e pavarësisë së Kosovës. Presidentën e Maltës e pritën edhe kryeministri Isa Mustafa dhe kryetari i kuvendit Kadri Veseli. Të ndryruar shikues, lidhemi tani drejt për drejt me hotelin Emerald, ku është organizuar pritja e presidentës për ndër të ditës së pavarësisë. Ndjekim fjalimin e presidentës Jahjaga. 100 vjet e patën ëndër dhe që për një shekull e lartësuam si synim të përpjekjeve tona kolektive për të jetuar në paqe dhe liri. Shteti ynë lindi me shumë mundime, për të u bën një sakrifice atashme njerëzore, vuajtje të thella me pasoja të rënda, të cilat shumë familje vazhdojnë të jetojnë 16 vjet pas përfundimit të luftës, edhe në këtë natë për vjetorit të pavarësisë. Është pikërisht ky rrugëtim i joni përbashkët dhe përjetimi i përveçëm për secilin prej nesh që e forcon themelin e Kosovës që bën bashkarisht shtetë. Na bën se cilit t'i gëzojmë privilegjet dhe përgjegjësit e të qenurit kosovar, përfshirë përgjegjësin historike për ta përmbyllur këtë sekël shtetë ndërtimi njëkohësisht. E bën Kosovën idealin e vetëm, sepse Kosova është më e rëndësishme se se cili prej nesh. Sakrifica për të arritur deri këtu na bën të vetëdijshëm që Kosova nuk mund të përvetësohet. Ajo nuk është e asnjë lideri politik. U takon qytetarëve të saj, të cilët sot janë më të bashkuar se kur për t'i refuzuar përçarjet dhe ndasit e kësaj klase politike, për të kërkuar llogaridhënie, për të këmbëngulur për rend dhe ligj, për t'i dhënë fund degradimit moral dhe korrupsionit, për t'i rikthyer në busull të angazhimit ton, vlerat dhe idealet që na ndihmuan ta shpallin Kosovën shtet dhe që pranë kësaj kauze rreshtuan aleatët tan të mëdhen, shtete qerdhe të demokracisë. Ju faleminderit që jeni përkrah nesh, ambasador Dallëui. Kosova nuk ka mik më të madh. Ambasador të nderuar, ju faleminderit për mbështetjen tuaj të pakursyer. Këtë vit më shumë se çdo vit tjetër i kemi përjetuar dhimbjet e rritjes. Në kontekst të tillë, mos pajtimet janë të kuptueshme, sikurse që janë sfidat e një kushtetute të aprovuar, por të patestuar, e cila përkundër të gjithave duhet të vazhdojë të jep peshën e legitimitetit çdo vendimarrje dhe veprimtarie tonë.
Zgjidhjet tona duhet të jenë kushtetuese dhe institucionale, sepse vetëm kështu e forcojmë besimin që na duhet për ta rrumbullaksuar këtë shtetformim. Është e pamohueshme që në këtë fazë të shtetë ndërtimit, si shoqëri, na duhet dialog i brendshëm për rrugën tonë përpara. Por ky diskutim asnjëherë nuk guxon të sfidoj konsensusin bazik demokratik të cilin e vendosëm në themelet e shtetësisë së Kosovës dhe mbi të cilin ndërtuam legitimitetin ton shtetëror e ndërkombëtar. Nuk guxon të testoj miqësinë ton me aleatët tan apo të vënë me dyshje përcaktimin ton për të ndërtuar shtet demokratik, të ngjall frikë e të krijoj pasiguri për të ardhmen tonë. Kjo është ditë e shumë pritur. Kjo është ditë e shenjtë që nuk shndërrohet në kontestim të dashurisë për adheun. Është pa diskutueshme që kemi shumë punë. Shumë punë për të kërkuar drejtësi për ata që nuk janë më. Punë për të përfshirë secilin qytetar pa dallim etnie në ndërtimin e shtëpisë tonë të përbashkët. Punë për të thënë jo korrupsionit, që po monopolizon fuqinë në duart të një pakice që ja mohon të drejtën e barabartë për të konkuruar, punuar dhe për të krijuar miqenie për qytetarin e Kosovës. Punë për të arsimuar gjeneratën e ardhshme, për të mbajtur atë të shëndosh, vendosmëri për të mbajtur përgjegjës të gjithë ata që nuk i kanë përfaqësuar interesat e qytetarëve denjësisht. Padyshim, dita pavarësisë duhet të jetë një ditë reflektimi, por mbi të gjitha, ajo është ditë feste, ditë gëzimi, ku kthejmë kokën prapa dhe ndihemi krenar për të arriturën tonë më të madhe në këtë shekull, bërjen e Kosovës shtetë. E ndajmë këtë ditë me më të dashurit tanë, për të festuar dashurin tonë më të madhe, dashurin tonë për Kosovën, këtë ëndër gjeneratash që ne kemi fatin dhe përgjegjësinë ta jetësojmë. Kosova do të ecë përpara, ballhapur e patrembur. Qytetarët e saj do të vazhdojnë të jenë insistues për të ardhmën e tyre të pakthyeshme evropiane, të palëkundur në besimin që ditët e mira për Kosovën vetëm sa kanë filluar. Qytetarët e Republikës së Kosovës, urime 8 vjetori pavarësisë tonë, të jemi krenar me arritjet tona të përbashkëta dhe të mos ndalemi në aspiratën tonë dhe të në aspiratën që të gjithmonë të kërkojmë më shumë. Gëzuar Kosovë. Ishte pra fjalimi i presidentes së vendit Atifete Jajaka, drejt për drejt nga ambientet ku po bëhet pritja festive për nder të ditës së pavarësisë. Ndërkaq, për pak qaste, të ta kemi edhe fjalimin e kryeministrit të Kosovës, Isa Mustafa. E nderuara Presidente Republikës Kosovës, zonja Atifete Jajaka, nderuar senator Robert Corner, nderuar kongresmen i Shtetit Bashkuar të Amerikës Mike Turner, nderuari Adem Demaci që jesë bashku këtu me ne, nderuar deputet, kabinet qeveritar, pjestar shoqërisë civile, gjithë ju që zbashku sante po shënojmë një ditë madhe për ne. Zonja dhe zotëri, ndjehemi nderuar të drejtojmë sante në vigjiljet e 8 vjetore të shpalljes Kosovës, shtetë sovran dhe i pavarë. 17 shkurti viti 2008 është ditëlindja shtetit tonë. Është kurorëzimi i aspiratës kosovarve të shliruar me sakrificë sublime të mira dëshmorëve martirëve e angazhimit veprimtarëve të shumët. Është kurorëzim i veprës Ibrahim Rugovës, i luftës shërimtare të Kosovës dhe i mbështetjes NATO-s. Është shpagim i kontributit secilit qytetar të Kosovës. Të dashur miq,
17 shkurtit vitit 2008, është pashtu dëshmia më freskët e nga dhënimit parimeve universale drejtësisë, duke ndihmuar për shtirim, duke mbështetur për ndërtim e pavarësim, ju jeni shëndruar në mes të Kosovës dhe në qytetarët e saj. Kosovarët janë të pak numër, por kanë zemër bujare dhe janë popull fisnik. Tek populli i Kosovës, ju do të gjeni përgjithmonë aliatin besnik dhe partnerin mirënjohës të përjetëshëm tuaj. Zonja dhe zotëri, Republika e Kosovës është rrëfimi për bashkët i suksesit kosovarëve dhe aletve të tyre. Se cili qytetari Republikës Kosovës do tjetë përgjithmonë mirënjohës shteteve të bashkuarat Amerikës, Shqipërisë, Britanisë Madhe, Gjermanisë, Francës, Italisë, Austrisë dhe gjitha shteteve tjera të bashkimit evropian e vendeve tjera që mbështetën dhe po mbështesin Kosovën në rrugtimin e saj. Kjo mbështetje është garanci se Kosova e ka të ardhmën e saj. Zonja dhe zotëri, këto 8 vjetë ne kemi demonstruar përkushtimin për ta bërë Kosovën një vend denjë dhe përjetuar. Kemi dëshmuar përgjegjësinë ndaj qytetarëve dhe jemi përpjekur të njohim e zbatojmë obligimet tona ndaj fqive dhe partnerve ta ndërkombëtar. Tashmë, Republika Kosovës i ka bërë të vetat vlerat e lirisë dhe demokracisë. Këto vlera nuk mund të rënoj askush, sepse ato mbrohen nga qytetarë dhe institucionet e Republikës Kosovës. Ne do të kultivojmë fëqinësi të mirë, paqë dhe stabilitet. Ne i njohim edhe ngecjet dhe dështimet tona që na kanë përcjellur në këto 8 vite pavarësi dhe për 17 vjet liri. Sonte do të siguroj se kosovarët nuk e meritojnë dhe jemi bindur se nuk do të tolerojnë bisundim në korupcionit dhe krimit organizuar. Ashtu, si që jam i bindur që qytetarë dhe institucionet e Republikës Kosovës do t'i mundin tendencet e infiltrimit të rrymave radikaliste, ekstremistme dhe terroriste, cilat synojnë të rënojnë tolerancën dhe bashkëtesën tonë tradicional. Nderuar pjesëmarrës, ne gjithë jemi dëshmitarë të ngjarjeve të pakëndshme që i kanë ndodhur Kosovës këta muajt e fundit. Populli ynë thot, shtëpime tym e pa i dhënim nuk ka. Në fakt, është quar shumë tym, por rraja e tym do të largohet shpejt, sepse shteti nuk do t'i dorëzohet dhunës dhe inateve të askujt. Ne kemi vendosur rregulla demokratike, ligjet dhe kushtetutën e shtetit tonë. Vetëm ato do t'i ndërrëfyes për Kosovën, sepse kështu ne e mbrojmë Republikën, e bëjmë atë partnere të denjë të aleatëve dhe aspirante për të bërë pjesë e familjes euroatlantike. Dashur miq, siç e dini, ekonomia është shtylla kryesore e programit tonë qeverisës. Unë vi këtu para jush vetëm një ditë pasi që së bashku me zyrën e Bashkimit Evropian kemi lancuar strategjinë kombëtare për zhvillim për 5 vitet e ardhshme, duke cilësuar kapitalin njerëzor, sundimin e ligjit, infrastrukturën dhe konkurrencën si shtyllat zhvillimit ekonomik për 5 vitet e ardhshme. Kemi bërë reforma të qëndrueshme fiskale dhe jemi duke zbatuar një strukturë buxhetore të bazuar në kursime, rritjet e inkasimit dhe luftim të ekonomisë informale. Në qeveri, jemi të vetëdijshëm se lufta kundër papunësisë nuk është lehtë dhe shpejtë. Për këtë arsye, ne kemi identifikuar sektorin e bujqësisë si potencial të madh për rritjen e punësimit, të prodhimit vendor dhe për hapjen e vendeve të reja të punës. Është ndërtuar infrastrukturë moderne, rrugore dhe energjetike. Vitin e kaluar kemi nënshkruar marrëveshjen për investimin më të madh privat që ka ndodhur në Kosovë pas lufte, ndërtimin e termocentralit Kosova-Re me partner nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndodhemi në fazën finalit të dhënies koncesionet për Berzovicën si një projektet më të mëdha të turizmit dhe pashtu po punojmë për të ardhmen afatgjatë të Trepçës. Kemi përgatitur bazë ligjore për të rreshjen e investimeve të huaja direkt. Viti që shkoi është vit historik për Kosovën, për marrëdhëniet e Kosovës me Bashkimin Evropian, pasi që kemi nënshkruar marrëveshjen e parë kontraktuale me Bashkimin Evropian, marrëveshjen për stabilizim dhe asociim. Por pashtu,
është vitin cilin për herë të parë Kosova përfshihet për të financuar në korporata e sfidave të mineliumit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke përmbushur kriteret nga kjo organizat prestigjioze. Kosova ka arritë tul gati në zero migrimin ilegal dhe tani ndodhemi në fazën finale të marrjes së rekomandimit pozitiv për liberalizimin e vizave. Edhe nga ky përvjetor, juftoj të vazhdojmë të shohim Kosovën si projekt suksesshëm të kosovarëve dhe miqve tanë. Një shtet ku qytetarët e saj realizojnë nevojat dhe aspiratat e tyre, ku diversiteti kulturor, gjuhësor, etnik është pasuri dhe ulidhëse e bashkëpunimit me vendet fqinje dhe integrimit në familjen evropiane dhe euroatlantike. Vend në miqësi të përhershme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Urime, kjo festë shumë e rëndësishme për ne, juve këtu dhe qytetarëve të Republikës Kosovës. Ndoshën kështu pra drejt për drejt fjalimet e presidentës së vendit Atifete Jajaga dhe kryeministrit të Kosovës Isa Mustafa nga pritja për ndertë të djetorit të pavarësisë të Kosovës. Mustafa e Jajaga i bën një përshkrim të përgjithshëm luftës, sakrificës dhe përpjekjeve të përgjithshme qytetare e institucionale për shpalljen e Kosovës shtetë të pavarur dhe sovran, duke falemderuar mbështetjen ndërkombëtare, ndërkaq paraqitën edhe objektivat zhvillimore të vendit për të ardhmen. Në nderim të Luan Haradinajt dhe Skënder Xhepit, Posta e Kosovës promovoi dy pulla postare me emrat e tyre. Pullat postare janë në vlerë 1 euro. Posta e Kosovës promovoi pullën postare kushtuar Luan Haradinajt dhe Skënder Xhepit të rënë për lirinë e Kosovës. Drejtori i Postës së Kosovës Sejdi Hoxha tha se fal të rënëve ne jetojmë në liri. Ndihem jashtëzakonisht i nderuar dhe krenar që në prag të 8 vjetorit të pavarësisë së Republikës së Kosovës po i promovojmë dy pulla postare për dëshmorët Luan Haradinaj dhe Skënder Xhepi. Ushtria shkrimtare e Kosovës dhe dëshmorët e saj janë themeli i lirisë dhe i shtetit tonë. Pa përpjekjet e tyre, pa sakrificën e tyre, nuk do të ishim sot këtu. Familjarë dhe bashk luftëtar të Luan Haradinajt dhe Skënder Xhepit e mirë pritën promovimin e këtyre pullave postare dhe nderimin që bëhej. Është një nder jo vetëm për familjen, po është një nder për gjithë ata bashk luftëtarë dëshmorë dhe shpresoj që kjo traditë vazhdon edhe me nderuar dhe figura tjera natyrisht se është nder për familjen edhe për bashk luftëtarët, por edhe obligative që më nderuan trashëgimi, domethënë në këto fillim përvjetorë të pavarësisë së Kosovës. Ne gjithmonë jemi krenar si familje për veprat e Skënderit. Mirë po, kur veprat e ti vlerësohen edhe nga të tjerët, atëherë kjo na lumturon edhe sa do pak na e zbut mungesën e ti. Besoj që përmes këtyre dy pullave, bota do të kuptoj edhe më shumë, jo vetëm për Skënderin dhe Luanin, mirë po do të kuptoj edhe më shumë për historinë e vetë popullit shqiptar dhe të Kosovës. Në aspektin e përkujtimit të veprës dëshmorëve dhe atyre që kanë dhënë jashtëzakonisht shumë për lirinë dhe për pavarësinë e Republikës së Kosovës, ne si bashkëlidhëtarë dhe si shokë shumë i ngushtë i një prej dëshmorëve që sot u lansuan dy pulla postare e vlerësojmë jashtëzakonisht shumë në një farëforme si përkujdesje, ndaj figurave të tilla të ndryshme. Luan Haradinaj ra në njërë ndër betejat e para të UÇK-s kundër forcave pushtuese serbe, më 6 maj të vitit 1997 në kufirin shqiptaro-shqiptar. Ndërsa Skënder Xhepi ra më 22 janar të vitit 1999 në fshatin Fortes të komunës së Rahovecit. Nga Departamenti Kulturës në studio është Lorek Bakia, për shëndetje, Lorek. Mirë mbrëma. Lorek, edhe një libër shqip u përkthye në gjuhën maqedone. Është fjala për librin e shkrimtarit Aga Polloni, Ulurima e Ujkut, i cili është përkthyer në gjuhën maqedonase dhe është promovuar në Qendrën Kulturore Informative në Shkup. Natyrisht është një bashkëpunim me ambasadën e Kosovës në Maqedoni. Raporti vjen nga televizioni 21 në Shkup. Ulërima e ujkut është një reflektim i aktualitetit, historisë dhe religionit në Kosovë, duke u gërshetuar me jetën politike, urbane dhe akademike.
Libri i shkruar nga autori Ag Apolloni për lexuesin Maqedonas pasqyron situatën e zymt sociale dhe politike në Kosovë. Këtë situata lexuesi do t'i has përmes simbolikës së ujkut dhe qenve. Ambasadori i Republikës së Kosovës në Shkup, Ylver Hysa, tha se ka një traditë përkthimesh mes këtyre dy vendeve. Edhe në këto kohra të bujshme, dramatike ku lajmet politike janë ato që dominojnë agenda tona, ne me gjithate do duhet gjenë kohë të rrim pra njëri tjetët edhe më kulturë. Recenzuesi i librit Robert Alagjozovski thekson se është impresionuar nga ky libër. Më duket se Ag është kritikisht i kapluar nga poetika postmoderne dhe nga postmodernizmi në të njëjtën mënyrë në të cilin isha kapluar unë. Kështu që kur lexoj një vepër të Ag, unë në mënyrë të përkryer komunikoj me atë zhanër që në një farë mënyrë e dua. Ag Apolloni është shkrimtar, studiues dhe profesor në Universitetin e Prishtinës. Romani Ulërima e ujkut është libri i pesë i shkrimtarit 31 vjeçar. Tu kemi arë në fund të magazinës informative 21 Live News për sonte natën e mirë.